Punëtorët e rafinerisë naftës në Fierë kanë protestuar sërish këtë të mërkurë. Shkak, naftëtarët thonë se është transferimi i tyre nga Fieri për në uzinën e përpunimit të naftës në Ballsh, që ata cilësojnë si mjet presioni nga pronarët e rinj që të lënë punën. Protestës së naftëtarëve të Fierit janë bashkuar dhe ish-punonjësit e armës në Vlorë, të cilët kërkojnë pagesat e prapambetura dhe pagesën e sigurimeve shoqërore. Ne jemi punonjës të armës. Bitumi i lëngshëm në Vlorë dhe Fieteku në Vlorë. Jemi në varësi administrative të UPN-së Fierë. Kemi 22 muaj pa marrë rrogat. Kemi marrë në mënyrë verbale që shitur impianti i Fieteku dhe ato 7 hektarë dhe 2000 pranë portit i shitur 900.000 euro, 4 hyrje në Vlorë, që është harake. Le të shitet, po të na likuidoj. Po pranojmë se është kompania jonë, është uzina jonë këtu. Përderisa kjo është në gjendje pune, pse mos punojmë këtu ne? Na premtuam këtu, jemi këtu. Ku? Ku na çojnë? Na çojnë vetëm për inat. Nuk vemi në bat, shpun kam. Unë mamë, na kanë gënyer. Unë jam e vetingut. Unë për një muaj dal pension. Për çfarë do më do muaj atje? Për çfarë? E ka bërë për inat. 700 veta i ka çuar me 200 lekë në punë, në shtëpi. Ç'a do ai tani? Na do ne atje për çfarë? Punëtorët e rafinerisë së naftës në Fierë janë drejtuar me anë të një letre KLSH-s dhe kryeministrit Edi Rama, ku kërkojnë që kjo situatë zgjidhet sa më parë.